Learta i ka 2 fjalë për kushtrimin në ditën e Shën Valentinit. Learta Jakupi, e njohur për publikun si reja e këngëtares Shyrete Behluli, ka ndarë një moment të veçantë me rastin e Shën Valentinit. Ajo ka publikuar një fotografi pranë bashkëshortit të saj, Kushtrimi. Krahas fotos, Learta ka shkruar, "My Forever Valentine", duke e shoqëruar imazhin me një dedikim të shkurtër. Postimi është realizuar në kuadër të festës së 14 shkurtit, ditë që shumë figura publike e shfrytëzojnë për të ndarë momente personale me partnerët e tyre. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.